dëshirushëm, nën grada. Përshëndetje, takohemi sërish në Virtual Wars. Unë jam Jeta Kasemi, do të ndajmë së bashku reagimet e fundit dhe debatet e shkaktuara në rrjete sociale si pasojë edhe e lajmeve të gjeneruara nga postimet të ndryshme. Një deklaratë e Papa Franceskut në farë ka marrë vëmendje ndërkombëtare botërore. Bëhet fjalë një deklaratë, një thirrje drejtuar edhe liderëve ndërkombëtar për sa i përket edhe kufizimit të emetimeve ndotëse. Ai ka thënë se valët e fundit të nxehtit në shumë pjesë të botës dhe përmbytjet në vende si Korea e Jugut kanë treguar se nevojitet më shumë veprime urgjente për të luftuar ndryshimet klimatike. Është sfidë urgjente, nuk mund të shtyhet, i prek të gjithë. Le ta mbrojmë shtëpinë tonë të përbashkët. Papa Francesku i ka përthirë botës të heqë dorë sa më parë nga karburantët fosile dhe e ka bërë mbrojtjen e mjedisit objektiv kyç të papatit të tij. Ai ka shprehur solidaritetin e tij me ata që po vuajnë nga kriza klimatike dhe me ata që po ndihmojnë pikërisht si pasojë e problemeve ndryshimeve klimatike. Disa pjesë të jugut të Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë goditur nga një valë rekorde të nxehtit, ndërsa temperaturat ekstreme janë regjistruar edhe në Kinë, edhe në Europën Jugore, përfshirë Italinë edhe Greqinë, ashtu siç në fakt është raportuar edhe për zjarr. Një zjarr i egër në ishullin e Rodosit ka detyruar mijëra turistë dhe banorë të strehohen në shkolla dhe në stadiume të mbyllura, pasi ata janë evakuuar nga fshatrat dhe qendrat e pushimit në Bregdet, ndërkohë që situata me zjarret në Rodosin Jugor është jashtë kontrollit, pasi dy frontet e zjarrit janë aktualisht në dy fshatra respektive. Pak përpara orës 11:30 të mëngjesit është dërguar një mesazh për t'u evakuuar në Kjotari. Pati edhe një riaktivizim të zjarrit të madh në fshatrat të tjerë, duke djegur tre shtëpi. Fshatarët kanë apeluar për ndihmë, zjarrfiksit dhe vullnetarët ndodhen në zonë duke u përpjekur të vënë në kontroll situatën. Të gjitha forcat e mbrojtjes civile po veprojnë në mënyrë të vazhdueshme në të gjitha frontet. Të janë edhe pamjet të cilat janë shpërndarë në rrjetet sociale. UNESCO ka dënuar me ashpërsinë më të madhe goditjen barbare të forcave ruse kundër qendrës historike të Odesës, e cila përfshihet në trashëgimin kulturore, botërore të njerëzimit dhe në veçanti katedralen 200 vjeçare të shndërrimit. Këto shkatrime të tmeshme shënojnë një përshkallëzim të ri të dhunës kundër trashëgimisë kulturore të Ukrainës, kanë deklaruar dhe zyrtarë nga UNESCO. I bëjmë thirrje Federatës Ruse të marrë masa drastike për të përmbushur detyrimet e saj sipas ligjit ndërkombëtar për të mbrojtur trashëgiminë, thuhet në këtë deklaratë zyrtare. Cezjumi radioaktiv 180 herë më i lartë se kufiri i sigurisë është gjetur në një peshk të kapur pram një qendre kullimi në centralin bërthamor të Daiichit në Fukushima të Japonisë. Peshku i zi u kap në 18 maj dhe nga matjet e operatorit TEPCO rezultoi se përqendrimi i cezjum 137 ishte 18.000 becquerel për kilogram, ndërsa maksimumi ligjor është 100 becquerel për kilogram. Mediat e huaja shkruajnë se në një total për 44 peshqish kanë këto nivele të cezium 137. Janë gjetur në portin e uzinës Fukushimës, midis majit të vitit 2022 dhe majit të vitit 2023. Një fakt i tillë është një shqetësim ndërkombëtar në lidhje me hedhjen e planifikuar të 1.3 milion ton ujë radioaktiv të trajtuar nga Fukushima në Oqeanin Bajsor, një plan miratuar nga Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike e Kombeve të Bashkuara. Muajin e ardhshëm, TEPCO është planifikuar të fillojë lëshimin e ujit të trajtuar, një proces që do të marrë dekada për të përfunduar. Ndërkohë, Kina, që është importuesi më i madh në botë i ushqimeve të detit, njoftoi në fillim të korrikut se do të ndaloj importin e ushqimit nga një e pesta e prefekturave të Japonisë për arsye sigurie, ndërsa tani tutje do të shqyrtoj dokumentet që shoqërojnë ushqimin e eksportuar nga arkipelagu japonez. Shqetësimet janë shprehur edhe nga vendet e tjera përfshirë Korenë e Jugut dhe atë të Veriut, të cilat mund vendosin kufizime në importet e tyre nga Japonia.
Ju kujtohet libri I princit Harry, libri Harry I cili më një herë pas daljes në treg u cilësua si bestseller, aty ku tregohen një libër biografik ku tregohen edhe momentet kryesore të jetës së tij dhe ai tregon me detaje se çfarë ka ndodhur para kuintave të ndoshta skandaleve më të mëdha të familjes mbretërore, por teksa Në daljen treg të këtij libri ai u cilësua si një libër jashtëzakonisht shitur shumë mirë, duke se tashmë ka marrë një çmim tjetër, si libri më I hedhur në koshin e plerave, pasi njerëzit kanë mbetur tepër të pakënaqur në leximin e tij, sipas edhe informacioneve të fundit që vijnë nga hotele të ndryshme apo rezorte të ndryshme, ata me miliona kopi të shitura janë vendosur janë lënë masivisht nëpër hotele dhe rezorte në të gjithë Europën. Destinacionet e njohura turistike si Spanja, Turqia dhe Greqia janë të mbushura me kopje të hedhura të kujtimeve të princit dhe turistët I lënë pranë pishinës, në tavolinat e pritjes, nëpër dhoma, madje I kanë hedhur edhe nëpër plera. As shumë prej tyre kanë shprehur se kujtimet e princit kanë filluar të shkaktojnë dhimbje koke restoranteve që nuk mund t'i largojnë sepse nuk mund të pranojnë më këtë libër në libreritë lokale. Dhe shumë hotele përpiqen t'ia kthejnë pronarëve që I kanë lënë pas. Fatura e një beqari është shumë herë më e lartë se fatura e një çifti. Kështu ka dalë në përfundim edhe studimi I fundit I Money Farm në Itali, teksa kanë bërë edhe anketa të ndryshme të cilat variojnë në moshë edhe patjetër edhe në statusin e individëve specifik dhe sipas këtij studimi njerëzit të cilët janë beqarë dhe jetojnë vetëm harxojnë mesatarisht 571 euro më shumë në muaj se çiftet. E ndoshta që të kemi pushime më pak të kushtueshme, do të ishte mirë që të gjenim edhe një partner edhe të shpenzonim më pak lekë. Një studim I fundit nga ana tjetër, I cili na vjen nga Universiteti I Kansasit, tregojnë se çiftet të cilat postojnë më pak foto me partneret e tyre janë më të lumtura për pasojë. Sipas edhe anketave të kryera dhe pyetjeve të kryera përsa I përket edhe le të themi lumturisë apo aktiviteteve të ndryshme në çift, njerëzit të cilët postonin më pak tregonin se nuk është se u qëndronte shumë mendja tek çfarë jete po bënin çiftet të tjera, apo të shihni se çfarë jete po bënte një individ tjetër, por pastaj nuk ishte më xhelozi, nuk ishte zili mes tyre dhe ata jetonin një jetë më të paqshtë. Sipas studiuesve, ata kanë përcaktuar se çiftet që postojnë gjithmonë kanë më shumë gjasa të krahasojnë marrëdhëniet e tyre me të tjerët. Kur jeni duke parë vazhdimisht momentet lumtura dhe foto perfekte të çifteve të tjera, mund të jetë vështirë të mos e krahasoni veten. Kjo mund të çojë në ndjenja xhelozie dhe pasigurie, të cilat mund të jenë të dëmshme për një marrëdhënie. Ndërkohë që nga ana tjetër, çiftet që postojnë më rrallë kanë më pak gjasa të krahasojnë marrëdhëniet e tyre, ata gjithmonë raportojnë se ndjejnë më pak presion për të pasur marrëdhënie perfekte. Kjo do thotë që çiftet që nuk postojnë ai shpesh, kanë më shumë gjasa të jenë të lumtur dhe autentik në marrëdhënien e tyre. Kështu që kur shihni në Instagramin tuaj ndoshta foto të shkrepura apo video të shkrepura nga një çift që ju e keni apo I jeni miq me ta, ju detyrimisht tregojnë që ata nuk e kanë kaluar momentet më të lumtura në marrëdhënien e tyre apo në jetën e tyre të përditshme. Çdo gjë është relative. Nga ana tjetër, shefi I platformës sociale Twitter ka dhënë edhe lajmin e fundit. Në fakt ai e ka vendosur menjëherë në ekzekutim atë. Bëhet fjalë për ndryshimin e logos së Twitterit nga zogu I kaltër, tashmë ai është zëvendësuar me shenjën e X-it, ashtu siç do të zëvendësohet edhe termi tweet. Tweet do thotë kur ti bën një postim në Twitter, pra është kthyer në një folje më vete dhe është tepër I përdorur në botën perëndimore. Gana tjetër, nuk do quen më tweet, por do quen X. Pra sa herë që ju do të postoni në këtë platformë sociale, do të cilësohet si unë bëra një X. Shohim në ekran edhe një foto e cila vjen nga godina e platformës Twitter, aty ku është vendosur edhe X-i që ndriçon, ndërkohë që shefja ekzekutive e Twitterit, Linda Jakarino, thotë se X.com, e cila është edhe kompania që e fuqizon pikërisht të platformës sociale, në fakt do të fuqizohet nga inteligjenca artificiale dhe do të lidhë njerëzit në mënyra që ne sa po kemi filluar të imagjinojmë. Do të jemi në pritje në fakt edhe të deklaratave të tjera për të specifikuar se çfarë do thotë Jakarino pikërisht me këtë fuqizim nga inteligjenca artificiale dhe faktin që ne nuk kemi dhe aq vetëm mund të imagjinojmë gjëra të tilla.
Këto janë zhvillimet e fundit nga Elon Musk, por nga ana tjetër, rivali Elon Musk, Mark Zuckerberg, është duke bërë përparime në jetën e tij personale. Ai së fundmi ka treguar se është duke marrë edhe licencën në patentën e pilotimit të një avioni, por kjo nuk është diçka e re për Elon Musk, ai tashmë prej vitesh mund të pilotojë një avion, por nga ana tjetër, ajo që e bën Mark Zuckerberg të jetë ndoshta një hap përpara Musk, është fakti se ai së fundmi ka marrë edhe shiritin blu në artin marcial Jiu-Jitsu. Rikutojmë edhe njëherë se mes të dyve pritet që ndodhi edhe një përleshje fizike. Nuk e dim në fakt nëse ishte thjesht një shaka mes të dyve, të cilët ata patën edhe një përplasje nëpërmjet postimeve në llogaritë e tyre zyrtare në platformat e tyre specifike të rrjeteve sociale. Përpasoj, neve do të shohim a do të jenë ata përballë njëri tjetrit të bëjnë një ndeshje me grushta apo jiu-jitsu në cilën formë të zgjidhin ata të dy. Njerëzit kanë qenë shumë entuziastë për të marrë dhe informacionet e fundit për të pritur nëse kjo do të jetë e vërtetë apo jo. U raportua nga disa media se diskutoi për Koloseumin, por në fakt patjetër që kjo ide u rrëzua, nuk është e vërtetë që Koloseumi ka bërë edhe një propozim Mark Zuckerberg dhe Elon Musk që të përleshen pikërisht aty si dy gladiatorë të vërtetë. A jeni tim Barbie apo tim Oppenheimer? A jeni tepër kurioz të shihni filmin Barbie apo të shihni filmin Oppenheimer? Dy filma totalisht të ndryshëm me njëri tjetrin. I pari flet për ndikimin që kukulla Barbie ka pasur në jetën e njerëzve, edhe patjetër ka edhe shumë tematika sociale brenda saj për të treguar se si ndryshimet gjinore që kanë apo edhe temën e barazisë gjinore që është tepër e komentuar kohët e fundit. Pikërisht Barbie flet për këtë temë, ndërkohë nga ana tjetër Oppenheimer flet për jetën e Oppenheimeri që është edhe krijuesi i bombës atomike. Janë dy filma që mezi janë pritur nga fansat të kinematografisë, njerëz të apasionuar pas filmave, ndërkohë që kjo ka qenë edhe fundjava e parë ku këto filma kanë pasur premiera të tyre, përpasoj edhe box office ka pasur shumë marramëndse të grumbulluara si pasoj edhe shitjeve të biletave në kinema në gjithë botën. Në këto momente që ne po flasim tani, filmi po shfaqet në çdo kinema të gjithë botës. Edhe deri më tani sipas edhe për llogaritjeve ka arritur që të arkëtojnë të dy së bashku, kanë arritur që të arkëtojnë 200 plus milion dollar. Ndërkohë që respektivisht Oppenheimer ka fituar plot 80.5 milion dollar, ndërsa Barbie ka fituar 155 milion dollar. Duke marrë parasysh edhe fushatat e marketingut të jashtëzakonshme që janë bërë për filmin Barbie, të cilat kanë qenë shumë të komentuara, duke filluar që nga rrjetet sociale, të dy filmat në fakt janë bërë një sensacion, janë bërë tepër viral në rrjetet sociale. Njerëzit kanë pasur gjithmonë shumë interes përgjatë gjithë këtyre muajve përpara premierës për të ditur se si do të zhvilloi këta dy filma edhe detajet më të fundit për sa i përket edhe realizimit të tyre. Tashmë ata kanë mundësi që të zbulojnë gjithçka nëpërmjet biletës së prerë në kinemat respektive të qyteteve të tyre. Por kjo në fakt është duke bërë edhe një rekord, duke vendosur një rekord në industrinë e Hollywoodit, që prej periudhës kur pandemia e përmbysi industrinë dhe kjo është një fitore shumë e madhe për Hollywoodin, ndërkohë që shkrimtarët dhe aktorët janë në grevë, duke ndaluar edhe prodhimin. Edhe mund të jetë fundjava e fundit e madhe e suksesit për një kohë të gjatë, shprehin edhe në rrjete sociale. Pas here kemi raportuar për sa i përket edhe inteligjencës artificiale mënyra se si ajo ndikon në jetën tonë. Edhe faktin që inteligjenca artificiale në fakt mund të bëhet edhe arsye se si shumë profesione mund të janë në rrezik zhdukjeje apo mund edhe shumë shpejt të mos jetë e nevojshme që prekja njerëzore të jetë në to. Në rastin specifik ne flasim për një artist digital i cili ka zbuluar se arti i tij digital është kopjuar plot 400.000 herë, më shumë se veprat e artit të Picassos apo Da Vinci-t. Në fakt ai ka shprehur se ndihet se i rrezikuar edhe ka shqetësim për sa i përket mënyrës se si inteligjenca artificiale po ndikon në punën e tij, në karrierën e tij. Ai me këto art digital që ai kryen e përdor për të punuar në videolora si Dungeons and Dragons, aty ku janë parë më së shumti edhe veprat e tij artistike digitale. Rezultatet në motorët e kërkimit, në internet, mund të lidhe me emrin tim, por nuk është imazhi im. Ato nuk janë krijuara nga unë. Për shkak që do të shtoj konfuzion për njerëzit që po zbulojnë veprat e mia, dhe përpasoj unë nuk do të marrë të ardhurat që duhet marrë.
Ndërsa një person tjetër I shqetësuar është një DJ vajzë e cila është 28 vjeçë në Londër, e cila ka shprehur pikërisht edhe faktin se si inteligjenca artificiale shumë shpejt mund të marrë postin e punës, pra nuk do të jetë më e nevojshme që njerëzit të jenë DJ, të jenë fizikisht në evente të ndryshme, qoftë për festa, qoftë për festivale apo në të gjitha aspektet që një DJ mund të punojë, pasi inteligjenca artificiale shumë thjesht edhe shumë lehtë mund të bëjë një setlist, një playlist, një listë me muzikë dhe t'i zëvendësojë ata. Por vajza në fjalë ka shprehur se pavarësisht se unë ndihem rrezikuar, mendoj se ajo që e bën diferencën është fakti se unë jam aty, prezente, duke shpërndarë energjinë time me njerëzit, duke marrë lumturinë e tyre dhe duke e përkthyer në muzikë dhe duke e shpërndarë dhe lumturinë time përpasoj. Në Itali është ngritur një debat I madh për sa I përket edhe vendimit fundit të konkursit të bukurisë Miss Italia. Ata kanë vendosur se nuk do të lejojnë transgjinoret gra që të bëjnë pjesë e konkursit, duke deklaruar se gratë që do të marrin pjesë duhet të jenë të tilla që në lindje, edhe gjithashtu duke konsideruar si paksa absurde pjesëmarrjen e një transgjinoreje. Përpasoj, debati ka qenë jashtëzakonshëm në rrjetet sociale. Njerëzit nuk kanë qenë as pak të kënaqur, patjetër ka pasur edhe nga ata të cilët e kanë mbështetur këtë vendim të fundit të Miss Italias, por ka pasur edhe ata që I kanë cilësuar si transfobike edhe këtë deklaratë. Nga ana tjetër, rikutojmë se kjo vjen pak I javë pasi edhe në Hollandë, Miss Hollanda u shpall një transgjinore e cila do të përfaqësoj edhe shtetin hollandez në Miss Universe. Bicikleta me fundit elektrike, e cila quhet hydrofoiler, është një bicikletë që rrëshket mbi ujë dhe kushton 9000 dollar. Shohim në ekran se si ajo do të funksionojë, nëpërmjet pedalimit ajo do të vendosë edhe motorin në funksion, përpasoj motori do të nisë të rris shpejtësinë e tij dhe në momentin që shpejtësia do të jetë në një nivel të caktuar, atëherë do të japi edhe mundësinë që të rrëshkas mbi ujë. Është tepër interesante, e krijuar nga një kompani në Zelandën e Re, e cila quhet Manta 5. Mund të mësohet të përdoret në vetëm 40 minuta, ka një shpejtësi prej 12.4 milje në orë dhe gjithashtu është krijuar për të trajtuar kushtet e ujit të ëmbël edhe të kripur. Me këtë informacion për mbylljen Virtual Wars, mos u ndani nga ekrani ABC News, gjithashtu ju rikujtoj se mund na gjeni në rrjetet tona sociale, në websajtin abcnews.al, por gjithashtu në radio në frekuencën 105.fm. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirë pafshim. Je përhetje, pa të shirushëm, nëtë gada.